Në lidhje me ngjarjen e shëmtuar të bërë publik në orët e para të mëngjesit nga disa media kombëtare, zyra e deputetit Kokdhima pranë Partisë Socialiste Degës Arant ka dalë me një deklaratë përshtyp. Le ta ndjekim. Zyra e deputetit Kokdhima Arant i bëi me dije qytetarëve se kemi ndjekur me vëmendje dhe shqetësim të madh ngjarjen e shëmtuar të bërë publike sot në orët e para të mëngjesit, lidhur me shtetasin Agron Canë, i cili ka qenë i angazhuar në zyrën tonë për disa muaj. Veprimi i shëmtuar dhe implikimi i Agron Canës në këtë ndodhi të ulët dhe të rëndë është thellësisht i dënueshëm. Ne distancohemi kategorikisht nga veprime dhe sjellje të tilla perverse dhe të sëmura. Njëkohësisht dëshirojmë të tërheqim vëmendjen e publikut për mos të rënë prej spekulimeve politike e mediatike rreth kësaj ngjarje. Sjarëm se Agron Canë nuk ka qenë asnjëherë sekretar për punësime dhe as më këmës i deputetit të Sarandës. A i ka qenë nga disa aktivistët e zyrës zonë, i saktuar me detyrë të dëgjoj ankesat dhe kërkesat e qytetarëve të zonës. A i nuk ka pasur asnjë kompetencë dhe nuk ka qenë asnjëherë i përfshirë në ndonjë proces punësimi me vullnet dhe vendimarrje të tij. Detyra e tij ishte të regjistronte kërkesat dhe ankesat e qytetarëve, të plotësonte dokumentacionin e nevojshëm dhe mbështetës dhe t'ia përcjellte zyrës qendrore të deputetit në Tiranë. Denoncuesja e ngjarjes Ornella Gega, në fillim të këtij viti, ka kërkuar ndihmë pranë zyrës sonë për punësimin, dhe zyra jonë ka ndërmjetësuar punësimin e saj pranë kompanisë private të biznesmenit Kostaç Lapa në Saran. Ajo ka punuar atje gati 6 muaj deri para një muaj kur është pushuar nga kompania në fjalë. Beta Agron Canë është familjar, 61 vjeç, me arsimë të lartë dhe me një karrierë të spikatur në ushtri. Ka qenë komandant brigade. Në qytetin tonë është i njohur si një person serioz. Deri në momentin që Agron Canë u rekrutua ndër aktivistët e zyrës tonë, ai nuk ka qenë asnjëherë i njohur personalisht me deputetin Kokdhima, por është rekomanduar nga drejtuesit më të lartë lokal në Saranë. Agron Canë kur nuk është dyshuar dhe nuk është konstatuar përpara kësaj ngjarje të ketë manifestuar sjellje të tilla të tukshme të një personaliteti të dyfishtë. Gjatë muajve që Agron Canë ka qenë i angazhuar pranë zyrës tonë, nuk na rezulton të ketë pasur as edhe një ankesë nga qytetarët për ndonjë sjellje negative të tij. Për më tepër informacion, se Agron Canë është dorë hequr nga angazhimet pranë zyrës tonë për arsye personale në mes të muajit korik 2014. Nga data 15 korike këtej, ai ka qenë në zyrë në mënyrë sporadike për efekt të dorëzimit të detyrës dhe dokumentacionit. A i ka qenë aktiv dhe i përfshirë në disa aktivitete e takime të zyrës tonë në zonë gjatë muajve të fundit. Ne shprejmë keqardhje tonë të thellë për çdo të lënduar pa drejtësisht, drejt për drejt ose indirekt nga kjo ngjarje e kjo vepër. Duam gjithashtu të sigurojmë publikun se kjo ngjarje e rëndë nuk ka të bëjë as pak me të vërtetën dhe punën e jashtëzakonshme që bëhen nga deputeti Kokdhima e të gjithë bashkëpunëtorët e tij në Saranë, ku të shërbyer qytetarëve me vendosmëri e ndershmëri. Zyra jonë mbetet shumë e interesuar dhe do të bëjë gjithçka të mundur për zbarjen e plotë të kësaj ngjarje. Faleminderit. Me radhë dhe gulemi, zyra e deputetit Kokdhima Saranë.